Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ e nisim fillimisht me titujt kryesor. Roja i një pike karburanti në Lezhë është plagosur me armëzjarri pas tentativës për të ndaluar një grabitës të merrte parat. Autori ka mundur të largohet me 50.000 lekë të vjetra, ndërkohë që roja ndodhet i shtruar në spitalin e traumës në kryeqytet. Gjykata e Tiranës lë në burg 2 të rinj protagonistë të një incidenti me policinë në rrugën Jordan Misja. Gentian Koçi dhe Ervin Kodra kishin shkaktuar më herët aksident në zonën e institutit, ndaj tërhoqën vëmendjen e policisë. Zbulohet identiteti i personit të tretë në makinë me ta, kushuri me durim bami. Policia greke ka publikuar fotot e 2 shqiptarëve dhe një të moshuari grek, të cilat janë dënuar për abuzime seksuale me 2 fëmijë të mitur. Në burg ndodhet edhe nëna e fëmijëve, e cila ishte në dieni të skandalit seksual. Italia nis të hënën strehimin e personave të prekur nga tragjedia e Gjenovas, ku pak ditë më parë ura Morandi u shëm duke shkaktuar 43 viktima. Kompania koncesionare premton dëm shpërblimin e familjarëve të viktimave dhe rindërtimin e mbikalimit brenda 8 muajve. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Rusisë Putin janë takuar për të dytën herë brenda 3 muajsh. Biseda disa orëshe mes dy liderëve është fokusuar tek Siria dhe Ukraina lindore. Serie A italiane ngres si pari në sezonit të ri, debutoi në Ronaldo dhe sistemi VAR. Napoli i hysa e thyen Lazio në Strakoshës në derbin e shqiptarëve. Vjoj me lajmet, një roje karburanti ka mbetur i plagosur gjatë një grabitje mbrëmjen e djeshme rreth orës 22:30 në Lezhë. Grabitësi i cili ka qenë i maskuar ka arritur të marrë 50.000 lekë të vjetra, por në tentativë për t'u larguar është penguar nga roja i pikës së karburantit në rrugën dytësore Lezhë-Rrill, me të cilin është përleshur duke e lënë të plagosur pasi i qelloi me pistolet në këmbë. Roja Martin Prenga është dërguar për kurim në spitalin e traumës në kryeqytet, ndërsa autori, i cili mësohet se ka vepruar i vetëm, është larguar me një automjet pa targa. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë për të parë nëse mund të bihet në gjurmët e autorit. Sa kaq, policia ka shoqëruar disa persona banor të zonës. Ka dalë ekspertiza për ngjarjen e rëndë që tronditi qytetin e Fierit mbrëmjen e 21 prillit të këtij viti, ku një sasi eksplozive shpërtheu në automjetin e 38 vjeçarit Ervin Memo. Ekspertët kriminalistik pas ekspertimit të imtësishëm kanë dalë në konkluzionin se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit të 38 vjeçarit dhe është aktivizuar përmes celularit. Pothuaj 5 muaj nga shpërthimi me tritol që tronditi qytetin e Fierit, policia ka mundur të zbulojë detajet e reja rreth ngjarjes. Ekspertët kriminalistik kanë dalë në konkluzionin se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit tip Benz të shtetasit Ervin Memo dhe është aktivizuar përmes telefonit. Policia po punon për verifikimin e numrit celular për nga shkruar thirrja që ka aktivizuar eksplozivin, ndërsa nga grupi hetimor mësohet se vendosja e lëndës eksplozive në anën e pasagerit i ka shpëtuar jetën 38 vjeçarit, i cili ka mundur të dalë me këmbët e tij nga autovetura, që u dogje gjitha në flak, pasi presioni i shpërthimit ka pasur forcën më të madhe në drejtim të ndenjësës së pasagerit. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e 21 prillit, në momentin kur 38 vjeçari Ervin Memo kishte hipur në automjetin e tij tip Benz për ta lëvizur nga parkimi, kur një shpërthim i fortë është dëgjuar në gjithë qytetin. Pista kryesore e hetimit janë pronat, si vetmi konflikt që është pranuar edhe nga vetë 38 vjeçari para hetuesve. Policia greke publikon fotot e 3 pedofilëve, 2 shqiptarë dhe një grek të akuzuar për abuzim ndaj të miturve në Veria. Altin Gega, lindur në Shqipëri në 21 pari 1994, dhe Jorgo Bulik, lindur më 18 nëntit 96 në Shqipëri së bashku me një të moshuar grek. Dimitri Panicidi, i datëlindjes 10/4 1935, akuzohet se kanë abuzuar ndaj të miturve në periudhën 2016-2017. Policia greke bën të ditur se Altin Gega kishte lidhje me nënën e të miturve. Jorgo Buliçko ishte shoku i tij, ndërsa i moshuari ishte një klient që paguante për të kryer marrëdhëniet me të miturit. Të gjitha veprimet ndodheshin në dijenit nënës së të miturve, ndërkohë që të 3 pedofilët dhe nëna janë arrestuar dhe ndodhen në masën e arrestit me burg. Publikimi i fotove nga prokuroria është bërë me qëllim për grumbullimin e provave të reja kundër tyre.
Në Gjenova u mbajt dje ceremonia për 18 prej viktimave të tragjedisë së urës Morandi, ku humbën jetën të paktën 43 persona. Mes arkivolëve qëndronin edhe 2 arkivolët e të rinjve shqiptar, Marius Djeri dhe Admir Bokrina. Disa familjarë të viktimave bojkotuan ceremoninë të irrituar me qeverinë italiane. Më shumë se 3.000 njerëz u mblodhen këtë të shtunë në Gjenova për të marrë pjesë në ceremoninë funebre të organizuar nga shteti për persona që humbën jetën si pasojë e shembjes së urës Morandi në fillim të kësaj jave. Mes 18 viktimave që u dha lamtomira e fundit në funeralin shtetëror janë edhe trupat e 2 shqiptarëve, Admir Bokrina dhe Marius Djeri. Arkivolët e 2 të rinjve shqiptar janë vendosur pranë njëri tjetrit të mbuluar me flamurin kombëtar. Përveç familjarëve të 2 viktimave, pranë arkivolit ku prehet Mariusi ndodhen edhe shokët e tij të skuadrës. 22 vjeçari ishte pjesë e ekipit të serisë D në Itali LND. Në shenjë respekti për djalin që lanë në mes ëndrat, lojtarët e skuadrës kishin veshur fanelat e tyre, ndërsa nuk kishin harruar që t'ia sillnin edhe Mariusit. Ndërkohë, forcat e shpëtimit u pritën me duartrokitje teksa u futën në ambientet ku mbahet ceremonia funebre. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe presidenti Sergio Mattarella, kryeministri Conte dhe antar të kabinetit qeveritar. Ndërkohë, disa familjarë të viktimave e kanë bojkotuar këtë ceremoni të irrituar me qeverinë, të cilën e fajsojnë se nuk ka bërë sa duhet për sigurinë rrugore. Ekzekutivi italian ka ngritur një komision për të hetuar shkaqjet e tragjedisë. Të premtën u varrosën 17 prej viktimave, ndërsa të shtunën prehen në banesën e fundit 18 viktimat e tjera. Presidenti Ilir Meta vizitoi familjen e një prej 2 shqiptarëve që humbën jetën në tragjedinë e Gjenovas. Meta ishte në familjen e Admir Bukrinës në oblik të Shkodrës, ku u takua me të afërmit. Në mesazhin e tij, Meta tha se nuk kanë fuqi fjalët për të shprehur dhimbjen e ngushëllimin për këtë rast tragjik. Presidenti Ilir Meta ka shkuar për ngushëllim në familjen e Admir Bokrinës në oblik të Shkodrës. Njeriu humbi jetën në tragjedinë e Gjenovas pas shembjes së urës Morandi. Në raste të tilla fjalët janë të pafuqishme për të shprehur edhe dhimbjen, aq tepër që bëhet fjalë për 2 të rinj. Solidariteti i shprehur edhe me familjarët e viktimave të bëhet më të fortë për të përballur këtë dhimbje. Presidenti tha se pas kësaj tragjedie duhet të reflektojmë për sigurinë e veprave publike në vendin tonë. Ky aksident tragjik që ka ndodhur në Gjenova, sigurisht që duhet na shërbeten edhe këtu për reflektim, për të parandaluar çdo të cënim të sigurisë veprave publike, jo vetëm se takon urave, por se takon edhe veprave të tjera, të cilat ka nevojë të verifikohen, si digat e hidrocentraleve, digat e rezervuarve për vaditjet hidrovoreve. Admir Bokrina, 30 vjeç dhe Marius Djeri, 22 vjeç, ishin duke shkuar në punë në Gjenova, kur ura Morandi u rrëzua dhe i zuri poshtë. Flet Mikuj, një prej viktimave që humbën jetën në tragjedinë e Gjenovas. Italiani, i cili prej 2 vitesh jeton me familjen e tij në Shkodër, fajson shtetin për tragjedinë e ndodhur dhe ka një mesazh për familjet që humbën njerëzit e tyre të dashur. Elisa Bozo është një 34 vjeçare që fatkeqësisht humbi jetën me shumë personave të tjerë në tragjedinë e Italisë pas shembjes së urës Morandi. Davide Malenari që është një mik i Elisës, i cili prej 2 vitesh jeton me familjen e tij në Shkodër. Ai tregon se si e njihte Elisën dhe familjen e saj dhe se sa për zemër e kishte. Nel nostro paese vicino a Genova è piccolo, quindi ti conosci tutti. Genova është një vend i vogël në Itali. Ne të gjithë e njohim njëri tjetrin aty. Unë e kam njohur Elisën. Ajo humbi jetën në një moshë shumë të re. Unë e njoh edhe familjen e saj dhe kemi një rreth të përbashkët shoqëror. Ishte një vajzë mrekullueshme dhe vinte nga një familje e tillë. Elisa në jetën e saj ka bërë disa punë të ndryshme. Edhe atë ditë, në atë orë të mallkuar, ajo po shkonte në punë si shumë shtetas të tjerë dhe fatkeqësisht humbi jetën.
Kur kam marrë vesh lajmin, jam ndier shumë keq, jo vetëm për mikën time, por edhe për të gjithë ata që humbën jetën në këtë tragjedi. Davide ka një mesazh për të gjitha familjet që humbën të dashurit e tyre, që sipas tij është një tragjedi e madhe dhe mjaft e rëndë që të ndodh në vitin 2018. Kam një mesazh ngushëllimi për të gjitha ato familje që humbën personat e tyre të dashur. Ne njihemi si qytet që kemi pranë detin dhe na kanë cilësuar si qytet mbretërish. Ashtu siç kemi përballuar shtuhit e detit, ashtu duhet të përballojmë edhe këtë tragjedi. Për ne, që jemi të spostuar në shtete të tjera, lajmet e mira vijnë me shumë vonesë, ndërsa lajmi i keq vjen shumë shpejt. Ashtu si të gjithë të tjerët, unë ndihem shumë keq. Si një njohës i mirë i qytetit, Davide thotë se ura ishte gjithnjë një rrezik në Itali, duke fajsuar politikën. Lì è la politica, perché tanti dicevano che era pericoloso. Aty ka gisht politika. Të shumt kanë qenë ata njerëz që kanë thënë se ura është e rrezikshme, e po të shumt ata që e kanë kundërshtuar këtë version. Duke marrë parasysh se shteti ka ndërtuar një urë mbi shtëpit, normalisht që ka qenë shumë e rrezikshme. Shpresoj që shteti të marrë mësimin e duhur, sepse janë dëmtuar edhe 700 shtëpi. Një shprehje e vjetër thotë se kush gabon edhe paguan, dhe shpresoj që shteti të bëjë gjën e duhur. Pas tragjedisë së rëndë në Gjenova të Italisë, kryeministri Giuseppe Conte ka shkruar në rrjetin social Facebook se nuk do ta lërë qytetin vetëm dhe se qeveria e mbështet Gjenovën jo vetëm me fjalë por edhe me vepra. 5 milion euro janë dhënë nga qeveria për të menaxhuar gjendjen e emergjencës, edhe çtu në Këshilli i Ministrave akordoi 28.470.000 euro. Para të cilat ashtu sikurse është kërkuar nga rajoni i Ligurias, do të përdoren për ndërhyrjet emergjente. Gjithashtu, mediat italiane bëjnë të ditur se nga e hëna do të nisë sistemimi i personave të cilëve u janë dëmtuar shtëpit. Sa kaq raportohet se kompania që kishte koncesionin e mirëmbajtjes së rrugëve Autostrade per l'Italia do të akordojë një fond prej rreth 500 milion eurosh për familjarët e viktimave, si dhe për të rindërtuar edhe një herë urën. Plani i kompanisë është të rindërtojë brenda 8 muajsh mbi kalimin, këtë herë me këmbë të forta çeliku. Isa Balliu, roje private prej 6 vite shëruan ish laboratorin e mbrojtjes së mjedisit në Pogradec, ndërsa askush nuk e paguan. Frika se nëse largohet gjithçka do të vidhet, e mban ende të lidhur moralisht me objektin në fjalë. Ngërçi i krijuar mes instancave pas mbylljes së laboratorit të mbrojtjes së mjedisit në Pogradec, prej 6 vitesh mban peng Isa Balliun rojen e ndërtesës. Mbyllja e këtij laboratori në vitin 2012 shënoi edhe ndërprerjen e marrëdhënies së punës për 65 vjeçarin, i cili prej 6 vitesh vazhdon ta ruaj këtë laborator pa marrë asnjë gjë në këmbim. U mbyll puna, ngel butoner, nuk nga tha njëri që largoi, mos e ruani hiç fare, ngel, mëshirë Zotit. Deri më sot ne si kemi marrë as pagesë. Situata e pasqaruar, por edhe fakti se brenda ndërtesës së laboratorit të vazhdon të ketë bazë materiale, e kanë ngujuar Isain, i cili ka frikë të braktisë ndërtesën për shkak të ndjenjës së përgjegjësisë. Pse nuk jeni larguar? Po ku t'ja linjim? Ku t'ja dorëzojmë? Një objekt. Se pastaj po të largohesh edhe bësh diçka aty, ai mund thoshte për shembull që pse u largove, mund të paguani, pse ike? I thon ndërtesë shtetërore, i thon të kjo është janë këto të kohës, këtu. Është një që ka më për minat mbrapa për atë tërmetin. Është traj mall këtu. Le vino një më thopë shërë që ikim, mos rime, të më ligujdojt e këtu dhe hajtë mirë pafshim. 65 vjeçari u punësua nga një shoqëri e sigurisë private për ruajtjen e këtij objekti 17 vite më parë, por marrëdhënia e tij e punës u ndërprer në dhjetor të vitit të 2012, kur edhe ky laborator reshti së funksionuari. Ai shpeshherë u është drejtuar me shkresa instancave për të marrë një zgjidhje, por asnjëherë nuk ka marrë një përgjigje. Më kërkoj tash 10.053, më kthejnë paratë që kam ndonjë tash. Çfarë? Edhe ta dorëzoj, nëse ata nuk të vi tjetra, të vazhdoj unë, po të paguajnë. Se tash